Kat, só com a Oi, Levesque, filho. Kat, Tridi, Katr Eva, Alicia. Ah, 3D, ku të vazhë Obra. atë një dhe një Mos folë të gjithë. So kom kanë një mija një pullo. E tashin, këmerë mu me këto pytje So tashin kom dhe kanë, këtu si jo, vëse Po rritë du tani, për bol. po rritë Du tani, për po bol, si rritë kjo. tani. So. Ua, Unë zotë shishi, si e ka, e di ka? pëse e boni. E di pëse e boni. E di, kam e lotë, kam, jo, s'kjo, kam gjashtë kokra vesë. Dy skuqi, dy zije, dy më thyven. Sa kokra më ngele. Asë një thyven. Katër. Orda, filloj bëdallë ishet edhe ma fort. Edhe Dy. le tani. Se si sa të ngjelen, Një ato që pikele. ha, katër copë që ha pra, sa? Dy, edhe një herë. Ke gjashtë